Mirëmbrëma dashur miq, e dini. Dashur miq, përshëndetje. Mirë se takohemi përsëri së bashku. Kemi ardhur në bisedën e radhës nga cikli që me Edin kemi përgatitur këto kohë së bashku në shtëpi dhe kësaj radhe vendosëm që të flasim për një temë që ne në familjen tonë po edhe besoj të gjithë shqiptarëve u pëlqen. Kemi dëshirë të flasim për fuqinë e farefisit. Fuqinë e familjes së madhe, sa e rëndësishme është ajo në jetën tona dhe se si mundet të fuqizojmë familjen tonë brenda familjes së madhe, por përpara se të shkojmë tek biseda e sotme dhe tek ato gjëra që ne duam të ndajmë me Edin nga përvoja jon, doja që Edi ndoshta të ndante diçka personale për këtë javë, që ju përshëndeste. Unë përveç falënderimeve dhe përshëndetjeve dhe dëshirës që ju t'jeni të gjithë mirë, që t'jeni duke kaluar bukur, gëzueshëm me njëri tjetrin, që t'jeni duke gjetur le të themi në një farë mënyrë atë ritmin e rikthimit në ato të përditshme që po ndodh pak nga pak. Dua t'ju falenderoj që javën e shkuar, le të themi 10 ditët e fundit ju keni qenë miqtë e mi, kushurinë të afërmit, familjarët. Keni qenë shumë të mirë edhe më keni inkurajuar. Unë kam kaluar një periudhë jo të një kohë jo shumë të mirë me shëndetin, me goxha vështirësi, ka qenë një 10 ditë shumë sikletshëm edhe i vështirë për mua. Edhe mesazhet inkurajimi, telefonatat, edhe ato detajet e vogla të kujdesit, për mua kanë qenë shumë domethënëse, edhe jam shumë mirënjohëse se përveç se familjes time kanë ndjerë kujdesin edhe mbështetjen e familjes së madhe, të asaj familje për cilën do të flasim ne sot, edhe jo vetëm të familjes, por edhe të miqve, kështu që jam mirënjohëse të gjithëve ju që jeni treguar të kujdesshëm, më keni mbështetur me inkurajime edhe me lutje. Ju falenderoj pafund. Ndërkohë, kjo është biseda jon e treta nga fundi për këtë cikl. Përveç sa e kemi edhe dy biseda tjera dhe mbyllim ciklin së bashku në shtëpi për të filluar një cikl të ri. Ju falenderojmë pa mas për të gjitha komentet tuaja, për të gjitha pyetjet, për të gjitha sugjerimet, për të gjitha vërejtjet. Shumë faleminderit, ju jemi shumë mirënjohës dhe ndërkohë pa humbur kohë duam që të fillojmë me bisedën e radhës, e cila është, ne besojmë që jo vetëm koha që kemi kaluar, pra epidemia që ne kalojmë dhe pjesa e kyçes në përshtëpi, por mendoj edhe koha në cilën gjendet shoqëria jonë, është një kohë për të kthyer dhe për të çmuar farefisin. Atë pjesë të adheut, do thoshte Andoza Koçajupi në poezinë e tij për Mëmëdheun, pra atje ku kemi fisin edhe ku kemi farën, thotë Çajupi. Kështu që ne me Edin kemi mbledhur kujtimet tona, kemi mbledhur përvojat tona të tanishme, por edhe të vjetra, edhe duam që të ndajmë ju disa gjëra që ne besojmë se janë të rëndësishme për familjen tonë shqiptare, ku gjithashtu ne besojmë që jemi një pjesë e shoqërisë botërore ku familja e madhe jemi duke folur, pra farefisi ka akoma vlerë dhe mundet që të fuqizojë familjen më të vogël, njësinë më të vogël familjare. Kështu që pa humbur kohë Edi mund të fillojë. Po me se mund ta filloj unë? Zakonisht ndodh që këto mbledhje të mëdha apo grupimet me farefisin i kemi në dy raste që janë ekstremisht të kundërta, në rast e gëzimi edhe në rast e idhërimi. Edhe në përdasma na ka ndodhur, do njerësh tur për ta thënë, na ka ndodhur që jemi takuar me kushurin, do thoni ju, tani të dy të tretë, por nuk janë shumë të largët, janë kushurin tan. Jemi rritur, kemi luajtur, jemi takuar me ta. Ndonë se koha dhe jeta ka ndryshuar dhe ritmet janë pak më të shpejta, megjithatë ata janë persona të shtrenjtë dhe në një moshë si e imja dhe e tonit, ne kemi ato nostalgjinë dhe kujtimet të shkuarës, edhe këta persona janë ende, megjithse mund kemi kaluar një kohë me ta në një moshë të vogël, janë shumë të dashur dhe të shtrenjtë. Dhe kur i takon në përdasma dhe shikon se sa ju janë rritur fëmijët apo se sa kanë ndryshuar ata, thua, ua, sa ka kaluar, sa shumë kohë ka kaluar. Edhe në një farë mënyrë duket sikur ato lidhjet e gjakut që janë atje, duket sikur forcohen, edhe ti ndihesh mirë, ke mall, edhe ndihesh që si vetëm. Dhe ndërsa ne ecim në jetën tonë shoqërore, shohim që ndryshe ka qenë në kohën tonë, pra ne kemi jetuar, po themi, pran familjes madhe, në kuptimin që unë jam rritur për shumull me djemët e xhaxhaj tim, kam luajtur me ta, jam i sigur që edhe Edi ka të tilla
të tilla përvoja, ndërkohë që fëmijët tan, për shembull, kanë jetuar në tre lagje ku tek lagja që jemi tani, në lagjen në Maknor, familjet e mëdha jetojnë së bashku. Edhe është shumë ndryshe nga lagja më përpara ku kemi qenë në Tiranë ku familjet ishin pak të distancuara nga njëra tjetra dhe kjo sjell edhe ato risit. Për shembull, po dëgjoja një shoku im dje, i ka lindur vajza edhe në fakt nuk ishte duke ushqyer vajzën e vet, por ishte duke ushqyer nipin e vet, djalin e vllajt, vetëm se thoshte se aty i ngel qefi nga që e kam ushqyer unë deri tani. Pra këtu ka akoma familje të mëdha, të cilat jetojnë shumë pranë njëra tjetrës, gjë që e bën shumë të thjeshtë shumë për një nën të re që sapo ka pritur një fëmijë për të marrë ato mësimet e para, apo edhe për një çift të ri i cili ka nevojë për mbështetjen e familjes së madhe. Më kujtove kohon kur ne ishim tjetë edhe njerë këthim në familji, kur nuk ishte nevoj që t'i bje telefonit apo të prisje pas derë, sepse dje që në çdo moment do t'ishen atje gjyshi, gjyshja, xhaxhaj, tezja, halla, të gjithë. Madje mbaj mend që ka qenë një rregull i pashkruar në shoqërinë, unë po flas për Tiranën, sepse aty jam lindur dhe rritur. Mbaj mend që shikoja disa zonja të cilat vinin tek pallati jon ose tek pallati ngjitur vetëm për një 2-3 orë dhe ktheheshin përsëri. Dhe tu të kem qenë 7-8 vjeç. Më vonë kur u rrita dhe dëgjoja nga mami, nga fëmijët bisedat e tyre, arrita të kuptoj që ishte ky zakon i pashkruar në familjet shqiptare që vajzat e martuara duhet të ktheheshin edhe të vizitonin të paktën në mos për ditë, një herë në 2 ditë shtëpinë e prindërve. Edhe kjo ishte një ndjesi shumë e bukur. Megjithse pastaj kur unë isha zonjë shtëpie dhe isha larguar nga shtëpia, gjërat ishin pak më ndryshe, ishte pak më e vështirë. Por më kujton se si familja dhe njerëzit ishin aty ku janë. Ndërkohë sot, për shkak të vrullit të jetës, për shkak të ritmeve që ka marrë jeta e gjithë secilit, për shkak të sidomos për arsyet e punësimit edhe të shkollimit, familjet kanë krijuar këto distancë, kanë krijuar distanca dhe njerëzit kanë filluar që të jetojnë goxha larg njëri tjetrit. Dhe kam parasysh këtu edhe familjet e emigrantëve që njerëzve ju është dashur që të ndahen. Edhe megjithëse është dashuria e madhe për familjarët dhe për njëri tjetrin, kjo distanca fizike e bën pak të vështirë. Dhe kemi plot histori. Besoj që edhe ju duhet të dini plot histori. Ndoshta mund të jeni ndodhur edhe vetë në situata të tilla, kur ke pasur nevojë për një fjalë të ngrohtë, ke pasur nevojë për mbështetjen e njerëzve të dashur, qoftë edhe për një këshill. Nëse më përpara toni tha që edhe kur lindte një fëmijë ishin të gjitha ato hallo tetot që t'jepnin këshilla, sot është e vështirë dhe sado që ne duam të kemi atë që ne quajmë lirin ton apo privatësin apo më vetësin ton, kemi nevojë të në momentet caktuara të jetës ton, padyshim që kemi nevojë për këtë asistencën apo praninë e familjes së madhe apo të familjarëve të tjerë. Pra, jo vetëm rëndësinë e familjes së madhe, rëndësinë e farefisit nuk e ka sulmuar vetëm distanca fizike, gjë që e ka bërë të vështirë qoftë për bashkëshortët, partnerët, pra ndoshta zonjat mund ta kenë çik më të vështirë duke qenë larg nënave të tyre apo vëllezërve dhe motra, po e kanë bërë të vështirë edhe për fëmijët. Për shkak se fëmijët ndihen pakës më të vetmuar. Pra do flasim edhe më pas për këtë gjë, por një faktor tjetër që ka sulmuar rëndësinë e familjes madhe në jetën e një familje e njësie familjare më të vogël është janë edhe zënkat, janë edhe ato po themi mërit që mundet të kenë ndodhur gjatë viteve, qoftë midis vëllait edhe motrës, edhe qoftë midis prindërve, qoftë midis xhaxhallarve, e ku diun se ç'a. Ne shqiptarët kemi një shprehje që mua m'pëlqen jashtë mase, ku themi i yti mishin të ha, po kockën të ruan, apo kockën të lë. Do më thënë, dhe ideja është që me dhe me këjuti të ruan, por ama pasi të kanë ngrënë mirë mishin. Kështu që edhe kjo është një nga ato pjesët që neve e sulmon familjen e madhe dhe e sulmon atë mbështetje dhe atë siguri që jep familja e madhe në jetën e individve të familjes më të vogël. Kështu që besoj që është momenti dhe është koha, Edi e tha në fillim, kur janë qoftë gëzimet mëdhaja familjare apo qoftë hidhërimet mëdhaja familjare dhe fillojmë edhe përtypemi dhe themi o bo tani duhet që të ballafaqohem pak me ato gjërat e pakëndshme në familjen time, është mirë t'i hedhim pas krave për arsye se jemi
krijuar, jemi pjesë e kësaj peme të madhe. Pra, familja e madhe nuk janë vetëm rrënjët tona, nuk janë vetëm ato të cilët na tregojnë se nga vimë, por gjithashtu janë dhe degët tona. Pra, na tregojnë edhe se kush jemi, identitetin tonë, si ngjajmë ne, pse jemi kështu, pse mendojmë kështu, pse kemi mbritur këtu, nuk mundet të mohoj asnjëri nga ne mësimet e para që mundet këtë marrë nga hallat, mundet këtë marrë apo bisedat që ka bërë me tezet, apo me dajat, apo me xhaxhallarët, kështu që është shumë e rëndësishme që fëmijëve tanë ne t'u japim atë mbrojtje, atë përkatësi, atë siguri që i jep familja e madhe, kështu që ose përmes urave që mundet të ndërtojmë për të eliminuar distancën fizike për cilën Edi foli, ose përmes këtyre kalimeve pas krave të zënkave dhe mërive, është shumë mirë që ne të rikthejmë rëndësinë e familjes madhe në jetën e familjes tonë të vogël. Metoda, mënyra dhe ide praktike ka pa fund, por do të përmendja vetëm disa, kështu që ju ndërsa dëgjoni, edhe nëse ju pëlqejnë mund të aplikoni, ose mund të vini në përdorim edhe të kërkoni ndihmë fantazisë tuaj, sepse në momentin që ke dëshirën për t'i restauruar edhe për t'i mirëmbajtur dhe për t'i forcuar marrëdhënien, të gjitha këto gjëra ndodhin. Le të marrim rastet kur familjet ose janë të ndarë për shkak të distancës fizike, pra ndoshta fëmijët e tyre janë emigrantë dhe kanë krijuar familje dhe jetojnë jashtë vendit, por mund të ndodhë që janë edhe familjarë të cilët jetojnë po në Shqipëri, po kanë familjet e tyre dhe janë jetojnë në shtëpi të ndara. Ne kemi nevojë dhe fëmijët kanë nevojë që gjyshrit jenë prezent në jetën e fëmijëve. Ne do të flasim më pas edhe për ato gjëra që juve janë duke ju shkuar ndër mend tani, nuk është se kemi harruar atë temën pikante, e cila shumë herë shumë shkakton në dhimbje koke sesa kënaqësi. Do të flasim pak më vonë. Dhe le të ndalemi tek idet. Për shembull, gjyshrit kanë kohë pafund. Nëse ne nuk kemi kohë të marrim frymë edhe të bëjmë qoftë edhe një telefonat, gjyshrit kanë kohë që përveç të kryejnë të gjitha qokat në farefis, ata mund të gjejnë kohë që nëse nuk kanë mundësi na vizitojnë, si në rastet që ne kemi qenë të qëndruar në izolim, mund të t'ju regjistrojnë fëmijëve prralla ose histori nga fëmiria e tyre ose histori nga fëmiria e prindërve. Edhe fëmijët kanë shumë dëshirë që të krijojnë kujtime edhe të dëgjojnë këto histori të bukura që nëna me gjyshin t'i tregojnë si askush tjetër. Ndërkohë, prindrit edhe gjyshrit kanë shumë dëshirë që neve t'ju dërgojmë fotografi të fëmijëve. Mundësisht çdo ditë. Ata kanë dëshirë që t'ju dëgjojnë zërin nipërve dhe mbesave. Kështu që nuk na kushton asnjë gjë që disa sekonda nëse nuk bëjmë dot telefonata për ditë, le t'ju regjistrojmë ca nga ato mesazhet zanore. Ka shumë aplikacione në telefon që ne mund t'i përdorim edhe t'i kënaqim gjyshrit që të dëgjojnë qoftë fjalë, qoftë vjersha, prralla, tregime të fëmijëve tan, por kur janë të vegjël qoftë ato gugatje të para sepse ata gëzohen edhe jetojnë me to. Gjithashtu, nëse është mundur, mund t'ju dërgojmë gjyshrëve gjatë kohës që ne takohemi apo përmes shërbimit postar, vizatime të fëmijëve me dedikime. Ka plot materiale të bukura në kancelari me zemra, me lule që edhe gjyshrit kënaqen. Edhe fëmijëve ne ju nxisim krijueshmërinë. Gjithashtu pastaj nga gjyshi do të kërkojmë që ata na dërgojnë një fotografi, ku ne të shohim se në çfarë vendi të shtëpisë ata kanë vendosur këtë vizatimin apo dedikimin që fëmijët tanë ju kanë bërë. Gjithashtu, fëmijët kanë nevojë që të jenë të njohin gjyshrit e tyre. Përveç se këtyre bisedave telefonike live, ne na duhet kemi fotografi, është e nevojshme që të kemi fotografi të gjyshëve që fëmijët kur ti takojnë mos thonë, "Ua, kjo që ka nëna." Po pse thua deri këtu kanë arritur? Po. Apo e ke fjalën të njohin mënyrë se çkan bërë gjatë jetës tyre. E kam fjalën që ndonjëherë na merr vrulli i jetës, edhe historitë, domethënë kanë ndodhur, pa ne kemi mbledhur këto të dhëna. Kështu që të mos arrijmë deri në këtë pikë që fëmijët të mos njohin gjyshrit e tyre. Ata kanë nevojë për të dy palët, kanë nevojë për njëri tjetrin, edhe ura ndërlidhse ndërmjet dy brezave, jemi vetëm ne prindrit. Edi ka hyrë pak më një herë tek ajo pjesë që tek familja e madhe gjyshit kanë një vend jashtëzakonisht veçantë. Sapo shpjegoj që gjyshrit janë ata që mbajnë çelësinë e historisë familjes tonë. Kështu që disa mund të thonë që do doja që gjyshja ime të ngjante shumë me gjyshen e ku di unë, e prallave, me gjyshen e Peterit e Heidi. Po, me lloj-lloj, pra me gjyshen më përparse, me gjyshen e Ermir, me gjyshen që bën ëmbëlsirat më të mira në botë, me gjyshen me syze më të urtë në botë, kështu që është, dhe kjo imja nuk është kështu.
apo ky gjyshi im nuk ngjan me atë gjyshin me kostumin, me jeleke, ku diun me qosteke, me gjyshin që thot çdo laf të mençur, dhe sikur mos të jem kështu, megjithse unë besoj që të gjithë gjyshrit, siç tha Edi, mbajnë atë kyçin e historisë së familjes tënde, e din shumë mirë se si se kush je ti, se nga ke ardhur, se ku mund të shkosh, se çfarë potenciali ke, është jashtëzakonisht e rëndësishme që fëmijët të mundet të kenë, domethënë, një lidhje të fortë me gjyshrit, pambarësisht tipit të gjyshes. Patjetër që ka edhe gjyshin cool, domethënë ka gjysh kuller, ka gjysh që mundet të jenë duke bërë maratona apo mundet të jenë bërë duke bërë triathlona, tregarsha, ka gjysh që dëgjojnë muzikë deri vonë apo shkojnë në pub e kështu me radhë. Nuk ka rëndësi tipi. E rëndësishme është që çelësi që ata mbajnë për historinë e përkatësisë së familjes, çelësi që ata mbajnë për të qenë të pranishëm në jetën e fëmijëve, për t'i sjellë atyre siguri, për t'i sjellë fëmijëve këshilla, është jashtëzakonisht e rëndësishme që ne të mos ja u heqim atë gjë nga dora. Nuk e di nëse ja vlen për ta thënë, po ajo një varg që po lexoni nga poezia e një vajze të vogël, e cila thoshte që gjyshet thoshte janë të vetme të rritura apo të rritur që kanë kohë, për shkak se të gjithë të tjerët janë të zënë me punët e tyre. Kështu që gjyshit duan të jenë përfshirë në jetën e fëmijëve, fëmijët duan që të njohin gjyshit, ne jemi në mes, qa mundet të bëjmë edhi që të mundet, përveç atyre këshillave praktike që ndave, mos duhet që të diskutojmë pak edhe amerikanët thonë elefantin që është në dhomë. Duhet të nxjerrim elefantin nga dhoma. Mund të provosh të nxjerrësh elefantin nga dhoma. Nuk ka sketch, nuk ka emision humoristik shqiptar, apo nuk ka film të huaj që mundet të mos ketë parodi, humor, dramë, tragjikomedi, pa vjehrinë. Pra nuk mundet të flisnim ne sot për familjen e madhe pa diskutuar dimensionin e vjehrisë. Dhe kur them vjehrisë, kam parasysh vjerin edhe vjerën, apo domethënë prindrit e të dy palmeve. Kështu që i cili unë besoj që është një dimension jashtëzakonisht i rëndësishëm, por që në fillim të kësaj pjese unë doja të thoshja që të bënim një dallim të madh. Me Edi mësuam shumë herët. Të gjithë juve që na njihni e dini që ne besojmë, përpiqemi të njohim Perëndin jo vetëm përmes përjetesës tonë duke u lutur, po edhe përmes zbulesës shkrimit shenjë. Kështu që mësuam në Bibël që është mirë për njeriu që të largohet nga nëna edhe babai i tij për të bashkuar me bashkëshorten e tij. Dhe në fakt ato duken si gjëra shumë të thjeshta, po të largohesh nga nëna dhe babai dhe të bashkohesh me bashkëshorten. Por ndonjë ka raste, ose të pak të neve, nuk e kishim aq shumë të thjesht, pra nuk është një gjë shumë e natyrshme të largohesh nga nëna dhe babai. Dhe çka kam parasysh të largohesh? Të largohesh nga të qenit vetëm ti dhe ta. Pra bashkëshortja jote, apo bashkëshorti yt, nuk është i pranishëm. Pra vazhdojnë disa biseda, po themi mund të vazhdonin disa biseda, që Edi nuk ishte e pranishme. Dhe jot nuk është ky rasti ynë, por kemi dëgjuar dhe natyrisht nuk është të rastet e mira, por në momentin kur ti vazhdon biseda ku bashkëshorti yt tallet, apo ku bashkëshortja jote nuk është që merr atë që meriton, dhe ti vazhdon të jesh i pranishëm, në fakt je futur në atë pjesë që nuk je ndar asnjëherë dhe ke filluar ca probleme që ke në çift, ti transmetosh dhe ti projektosh në një marrëdhënie e cila do vazhdoj një ditë drejt shpërthimit. Nuk e di, jam i qartë apo jo? Jam... Ti je shumë i qartë dhe ne deri tani folëm, le të themi në një farë mënyre për detyra shtëpie që ne prindrit apo brezi ur lidhës midis fëmijëve dhe gjyshërve, gjëra që ne duhet i bëjmë. Ndërkohë nuk duhet të lëmë pa theksuar se sa i rëndësishëm është roli i gjyshërve në përkrahjen e çiftit. Pra në momentin që djali apo vajza janë martuar dhe kanë familjen e tyre, fatkeqësisht edhe në këtë shoqërinë tonë që i ka
ka ato problematikat e veta dhe ka ato, le themi, karakteristikat krejt unike, është pak e vështirë që prindrit të mendojnë që dhe të besojnë dhe të shikojnë që ky çift i ri që ka krijuar familjen e vet mund t'ia dalin ban. Edhe shumë herë i trajtojnë djemtë e tyre dhe vajzat e tyre si në një farë mënyrë si të paaft, edhe si të pazotët që ata të marrin jo vetëm vendime për familjen e tyre, por gjithashtu ata të jetojnë jetën e tyre si një njësi më vete. Edhe prindrit, le të themi brezi i tretë, brezi i gjyshërve, e kanë pak të vështirë që në një farë mënyrë të lëndim të tyre të jenë burra dhe zotë shtëpie. Edhe ju vjen akoma dëshirë dhe kanë qefë që djemt edhe në mënyrë të veçantë djemt të jenë ata që varen tek mami dhe babi, tek kurtësia e tyre për të marrë vendimet e tyre. Dhe ndodh që kemi burra të moshës 40-50 vjeç, ndoshta edhe më shumë, që ende nuk janë të lirë dhe janë të varur nga mamaja dhe nga babai i tyre për të marrë vendimet e rëndësishme të jetës. Nuk jam duke thënë në asnjë moment që nuk duhet të respektojmë prindërit dhe nuk duhet të konsultohemi me ta, por duhet të jemi ne që të shkojmë dhe të kërkojmë atyre urtësi. Dhe prindërit duhet të jenë ata që të tërhiqen pak, sepse ata e kanë në një farë mënyrë e kanë kaluar jeta ka stinat e veta dhe stina kur ata kanë udhëhequr familjen e tyre, derisa fëmijët e tyre janë rritur, sikundër ne folëm edhe në bisedën e shkuar, është momenti që duhet ta lënë çiftin të lirë, duhet i lënë djemtë dhe vajzat e tyre dhe të besojnë që ata mund t'ia dalin ban. Dhe kjo është një ndihmë shumë e madhe për të cilën çifti ka nevojë. Sepse në rast të kundërt, nuseve edhe vajzave do t'ju duket sikur janë martuar me gjithë fisin. Edhe do t'ju duket sikur janë thjesht një pjesë këmbimi, janë aty për të bërë këto punët e shtëpisë, për të kujdesur për fëmijët, për të cilën jetë fëmijë, dhe ato janë askush, pra jeta nuk ka kuptim. Kjo vjetre, sidomos më shumë në zonat rurale, këto problematika janë ende më të dukshme edhe më të fuqishme. Dhe gjithashtu ne duhet të kemi kujdes, sepse duke jetuar jetën tonë në këtë lloj mënyre, ne modelojmë edhe tek fëmijët tanë modelin e gabuar, se si do të jetë një familje. Dhe javën e kaluar ne folëm për atë dashuri e cila çliron fëmijët që të mundet të fluturojnë, pra të largohen, dhe ne të mundet të tërhiqemi prindrit. Pra që është dashur, e quajtëm dashuria çliruese, është dashuria që dhëm, është dashuria që ti shikon fëmijën që ikën, ndërkohë që ti je duke kafshuar gjuhën. Dhe është pikërisht kjo detyrë e vështirë prindërimi, e cila çon në dy, po themi, në dy lloje vjehrish, të cilët i marrin frymën çiftit të ri. Njëra është se duan më të mirën e fëmijës dhe nuk pushojnë së dhëni këshilla, pra nuk e çlirojnë asnjëherë fëmijën. Pra duke dhënë këshilla se si bashorti i fëmijës mund të gjejë një punë më të mirë, se si bashorti i fëmijës mund të prindërojë më mirë, se si bashorti i fëmijës mund të zë shoqëri më të mirë e kështu me radhë. Pra gjithmonë për më të mirën e çiftit nuk pushojnë së qeni të pranishëm aty pa lënë hapësirë. Ndërkohë që çifti në fakt që të rritet ka nevojë për ajër, ka nevojë për hapësirë. Dhe këtu jemi në rastin e mirë, po themi, të zënjes së frymës nga vjeria. Ndërkohë që kemi dhe një rast keq, ku prindrit vjeria nuk ka qenë asnjëherë dakord me martesën, dhe çfarë bëjnë me mishe me shpirt e sabotojnë atë. Dhe ky është rasti fatkeq. Në rastin e parë, çifti mundet të flasi vetë me prindrit për të thënë ne u përpoqëm në atë promon humoristike që bëjmë të paraqesim një të tillë ku intencionet ishin për më të mirat e familjes, por nuk ishin, domethënë çiftit nuk i kishin dhënë mundësi, kështu që çifti mundet të flasi dhe qoftë djali, qoftë vajza, qoftë bashortja mundet i tregojnë prindërve të tyre që në familjen e tyre ata do t'i vendosin gjërave, do mësojnë si të prindërojnë vetë, do vendosin rregullat e fëmijëve vetë, do vendosin se si do qeverisin financat e tyre vetë, se si do jetojnë, ku do jetojnë, e kështu me radhë. Por natyrisht, duke respektuar prindërit, natyrisht duke mos prerë atë marrjen e këshillës. Kurse në rastin e dytë, kur prindrit janë duke sabotuar një martesë, vetëm se ata nuk kanë dhënë bekimin, një lidhje, vetëm se nuk ka, në fakt çifti nuk janë personat më të mirë për të folur, për shkak se ata janë fajtorët, po themi, në thonjza, në, kështu që nuk kanë për të dëgjuar asnjëherë. Ndoshta duhet të flasi një autoritet tjetër me prindrit për të thënë që mos prishni një gjë e cila tashmë është lidhur dhe është krijuar. Kështu që këto gjëra do thoshnim neve në lidhje me vjerin, mos
u zgjata pak. Jo, shumë. Nuk u zgjat edhe një gjë të vogël, ndërsa të gjithë mësojmë sepse në këtë pjesë jeta na jepet vetëm një herë. Kështu që të gjithë udhëtimin ne mund ta bëjmë vetëm një herë, çdo ditë mund ta jetojmë vetëm një herë. Edhe këto eksperiencat dhe përjetesat me vjehrit, me familjen e madhe, me fëmijët, me bashkëshortëve, janë gjëra që na ndodhin çdo ditë, është një gjëre. Ndërsa përpiqemi që të vëmë në balans edhe në drejt peshim marrëdhëniet me familjarët, me fëmijët, me vjehrit, le të mësojmë edhe nga gabimet, qoftë të prindërve tanë apo të prindërve të bashkëshortëve. Le të mësojmë dhe të marrim nga urtësia e tyre dhe shumë shpejt do të na vi radha dhe të kemi kujdes që ato gjëra që ne kemi parë dhe nuk kanë shkuar, ne kemi mundësinë që t'i modelojmë për të mirë edhe për të, për ta bërë mirë atë gjë, në të mirë të fëmijëve tanë. Dhe në fund fare për ta mbyllur, e gjitha kjo të dashur miq të profamilis, duhet kemi këtë lloj këndvështrimi sepse koha në fakt luan është edhe pak hileqare. Sepse me atë moshimin që na bën, me atë pleqërimin që na bën gjithë secilit, na fillon të na ndryshoj edhe rolet. Kështu që nuk është çudi që një ditë të bukur ai, domethënë un po themit që mund të ish jem sot autoriteti në shtëpinë time, që çunat edhe vajza më shikojnë në dritësyr, një ditë të bukur të mos kem nevojë dhe të ndrojmë rolet për shkak të pleqërimit tim dhe un të kem nevojë për mbështetjen e tyre, un të kem nevojë për mbështetjen e të tjerëve në familjen e madhe. Apo jo, Edi? Kjo që ti thua është absolutisht e vërtet, sepse do të ketë një moment që rolet tona do të ndryshohen. Edhe ata voglush që ne i kishim dikur, tani do t'jen ata të rritur që do kujdesen për ne. Është momenti që përveç sa të reflektojmë edhe të vlerësojmë çastin, le të hedhim pra pakrave gjëra që ne nuk na shkojnë me njëri tjetrin. Zënka, mëri, kjo gjë edhe me prindrit tan, edhe me prindrit e bashkëshortëve, sepse është momenti që ata do të kenë nevojë për ndihmën tonë dhe për mbështetjen tonë. Dhe nuk duhet të harrojmë asnjëherë që gjyshrit, prindrit, fëmijët, kushurinë, hallat, xhaja, tezet, ata janë të gjithë të çmuar. Edhe janë persona krejt unik në jetën tonë, të cilët na ndihmojnë, na mbështesin edhe kanë përshtypjen që janë aty, nuk janë kot. Dhe Edi kaloi këtë javë, siç po tregonte, një javë të vështirë dhe ishin pikërisht secili nga pjesëtarët e familjes që u gjendën dhe të mbështeten ty në mënyra të ndryshme, duke filluar që nga pjesëtarët e familjes të vogël, por edhe pjesëtarët e familjes së madhe. Sepse ky që është tek fjala të mbështesin njëri tjetrin. Pra, motra, vllai, xhaxhai, daja, tezja, halla, nipi, mesa, janë pikërisht aty për të mbështetur në ditën tënde të nevojës. Nuk kemi parë asnjë fëmijë, nuk i ndodh asnjë gjë e keqe, asnjë fëmije nga të puthurat e mbllaçitura të tezeve dhe të hallave, apo nga historitë me të forte të përsëritura të dajave të xhaxhallarëve. Kështu që mos, domethënë, vazhdoni të ndërtoni lidhjet e forta me familjen e madhe për të thelluar rrënjët, po edhe për të lulëzuar degët. Nëse mund të japim një sugjerim, sepse fjala këshill është shumë e madhe, ne përpiqemi dhe vetë ta bëjmë këtë gjë. Në raste nuk ka nevojë që ne të presim raste shumë të veçanta për të mbledhur së bashku me familjen. Mund të jenë festat e fundvitit, mund të jetë Krishtlindja, mund të jetë Pashka, por nuk na pengon asnjë gjë që një fundjavë apo në një ditë krejt të caktuar që ne e vendosim vetë të mblidhemi së bashku. Edhe përveç se mund të konsumojmë një vakt të thjeshtë, të bisedojmë, të kalojmë kohë, duhet të bëjmë fotografi, edhe mos të harrojmë që t'i mbajmë shënim, sepse do të jenë kujtime dhe do të jenë stacione të bukura ku fëmijët tanë do të ndalojnë në një moment të caktuar të jetës së tyre, edhe do të gjejnë rrënjët e tyre. Shumë e rëndësishme që gjejnë rrënjët. Ne nuk e kemi traditë në familjen tonë shqiptare këtë pemën e familjes. E kanë bërë disa nga familjet, por nuk është ide e keqe. Kështu që ndoshta mund ta konsideroni edhe këtë ide, duke filluar nga familja juaj e vogël, edhe pastaj duke i ndihmuar fëmijët që të njohin gjyshrit, stërgjyshrit edhe më tej. Mirë, atëherë pak a shumë kemi ardhur në fund të bisedës tonë. Nuk e di nëse kemi ndonjë ja të pyesim pak regjin tonë. Regjia jon, kemi pyetje? Jo. Unë shpresoj që kjo temp këtë qenë e bukur, juve ta keni shijuar. Di që në inbox kanë ardhur disa pyetje, por ne nuk mund t'i përgjigjemi tani sepse duhet dalim.
Kështu që nëse do të keni gjëra që doni të diskutoni me ne, apo gjëra që doni të sugjeroni, ne jemi të mirëpritur edhe të mësojmë nga urtësia juaj edhe nga mënyra se si ju i bëni gjërat në familjen tuaj. Dhe një nga dy bisedat që kanë mbetur është pikërisht edhi sapo e nisi këtu në fund, ka të bëjë me traditat. Me traditat që ne ndërtojmë në familje dhe sa të rëndësishme janë ato për të mbajtur familje dhe për të ushqyer familjen, jo vetëm në kohë të vështira siç është kjo koha që po kalojmë, por edhe në kohët normale, në mënyrë që të vazhdojmë dhe të endim atë stofin shoqëror të këtij vendi tonë, edhe që të mundet të shohim një vend ndryshe. Kështu që shumë faleminderit për të gjitha për gjithë pyetjet tuaja, gjithë komentet tuaja, gjithë sugjerimet. Mos rreshni së dërguari dhe ju falenderojmë edhe për mbështetjen që na keni dhënë në ditët që kemi kaluar. Edhe ju miqve që jeni live, ne ju dërgojmë një përshëndetje dhe ju falenderojmë për besnikrinë, edhe ju falenderojmë për 31 minutat që na kushtuat. Vazhdoni të çmoni farefisit, familjen e madhe, në mënyrë që së bashku të mund t'ja dalim. Ju përshëndesim. Miru pafshim.